e kanë dëshmu dhe të partë të tënë, ma dje ka raste dhe raste, edhe qindra mija raste, isha para 2-3 dite duke ledzu, luftën e madhe që len është villu, pleshtë të tënë për gjithë tha anve, qoftë drenicë, qoftë shalë, qoftë shalë, e qoftë në gollak, e qoftë në malsin e madhe, e qoftë në dugagjin, e qoftë në lapë e në gollak, të gjithë u bënë një vëlla, dhe u mobilizun edhe në pranin e tyre ishin hoxhallarët, si kurse hoxha i madh i shales Mulla Mustafa Vidishici. E në këtë anën tjetër e kishu Mulla Ilaz Brojen, e plët të tjerë prej gjitha anëve duke i bashku forcat e tyne për t'u dalë krah luftëtarëve të fronit të lirimit popullit tonë, për ta mbajt lartë me lartë dinitetin shqiptar, besimtar, edhe aty kur vllazët të dashur që t'niket Serboslav jam syn pazarit të ri, cilin është i quajtur Novi Pazar, ku ajo pjesa dhe ajo tokë dhe ata njerëz janë shqiptar, janë për rrënjeve tona shqiptar, edhe në pjesa më madhe tyne, të dashur të mi, pleshtë të tyne kanë jetu me plisa të bardhë dhe me tërë që tonë që i kemi në pjesë zakonit tonë, shkun a qka më lam bresa të në histori, të duhet se cili shqiptar të ledzoj dhe të këndoj dhe më mburje të levdohet për një sensibilizim të madhë që patën të gjitha trojet tona, tha para se të hynin ushtarët në fronë, për ta mbrojt istikamën, për të mbrojt nderin e shqiptarve, për të mbrojt fjallin e Allahut, për të mbrojt lirin dhe gjakun e shahidit dhe bereqetin e lokëve tona, hoxha shkante, se cili hoxhë, grupe, njësit, dal nga dal, duke ja këndu shahadetin edhe duke i thonë se dije, Zoti është një, feja jote është Islami, pejgamberi yt është Muhammedi alayhi salatu selam. Këtë ka bëu Mulla Ilazi, këtë ka bëu Mulla Mustafa, këtë kanë bëu dietarët e mëdhej të popullit ton. Po mos harrojmë hoxhën e mirënjohur Zek Bërdynën, mos e harrojmë të parin e tyre Henez, tash kthehemi atje në Çamri, hoxhën Abedin Dodën, e shumë e shumë djetar, mos të harrojmë ulema tjera, hoxhën e ndërum Mulla Vehbi Dibrën, i cili ka qenë edhe krye parlamentari por i Shqipëris në kohën Ismail Beut, e kështu më radhë të gjitha këto të dashmit e mi. Kjo shqiptari, këta fëmi, këta bitë tonë dhe bia tona duhet të jetojnë në krenarin e atyre fitorave, edhe nëse në ka ik ose dikujt i ka ik në të kalumen, e dikush prej neve ka përjetu dhe lavdin e fitorave të UÇK-s, e dikush nuk i ka dhonë mundësia të jetë pjestare atyre fitorave edhe atyre lavdive, ma mirë me thonë, sepse pjestar i krenarisë fitoreve gjithë popullë shqiptar, pjestar i krenarive fitoreve është i gjithë populli shqiptar, i gjithë populli besimtar. Zotin e pranuft, edhe në letësuft, qka më lambrejsa mu kjo? Kjo më lambrejsa që ti, qëfar do situate që i, mëse harra se i robi Zotit, mëse harra se pejgamberi jëtë është Muhammed a.s. dhe mëse harra se ti i musliman. Mëse harra se ti i musliman. Pse vlazni këto me jari kujtu në shtarëve para se me hinë në frëmë? Pse? E dini pse? Sepse lufta në zanë gjithë qyshna, e ty nuk dhënë për nëzohë në ryshe përvec se musliman, përvec se besimtar. Këto jenë dëshmi, këto jenë arkivume, shpirta tanë, mendje tona, në zemra tona, dhe ne duhet i përjetojmi thëllësisht dhe në mënyrën më të mirë të mëshme ti kultivojmi se ja kemi bërç dhe ja kemi emanet. Allahu në uzoft edhe në drejtoft, inë në huë liu dhalik u el kadiru alehi. Allahu akbar. Allahu akbar.